E treta që lidhet ngushtë me platformën tonë politike për bisedimet për zgjidhjen përfundimtare të çështës shqiptare-serbe është se kjo ja hap mundësinë popullit shqiptar të shkojë drejt integrimeve kombëtare dhe bashkimit kombëtar. Vetëm kur e përmend, kur përmend për zgjidhjen përfundimtare të çështës shqiptare-serbe, realisht dialogimi nuk e bart vetëm në mes të Kosovës dhe Serbisë. A këtë do të hyjë edhe Shqipëria? Se e keni çështjen shqiptare-serbe. Ashtu, po kjo është çështje përfundimtare, zgjidhja e çështjes përfundimtare. Ka një çështje që akoma u met zgjidhur e pas zgjidhur në mes të shqiptarëve. Kur përmendin çështjen përfundimtare shqiptare-serbe, atëherë do të hynte Preshjeva, Bujanovci, Kumanova, pjesa Maqedonisë, e shumë çështje tjera, të cilat ndoshta do të ishin shumë problematike për bashkinë ndërkombëtare. Ta saktësojmë këtë çështje. Çështje e pas zgjidhur shqiptare-serbe. Çka është kjo? Mafuj. Çështja e pasgjidhur për lëvizjen për bashkim, kjo nuk do të thotë se duhet të jetë për shoqërinë, kjo duhet të jetë temë debatit, madje edhe në kuvent, është pjesë e mbetura të popullsisë në një territor kompakt me Serbinë, Leposavet, Zubin Botok, Zveçan, dhe Preshjeva, Bujanovci, Medvedica. Ju mendoni që, ta sqarojmë për shikuesit, Zubin Botok, Leposavet, edhe Zveçani, Preshjeva dhe Bujanovci janë të gjitha të cilat do të jenë mranda Kosovës pa asnjë mundësi konsenzusi. Në asnjë mënyrë, në asnjë mënyrë. Leposaviçi, Zubin Botoku dhe Zveçani janë të banuar me shumicë serbe. Dhe kanë vazhdimësi territoriale me Serbinë. Rrjedhimisht atyre ju takon e drejta e vetëvendosjes Denishkputje. Preshjeva, Bujanovci, Medvedica janë me shumicë shqiptare dhe kanë vazhdimësinë territoriale edhe të drejtën në disa pika realisht edhe po harmonizoni, po jeni të afërt me ato që kërkon edhe një pjesë e politikës serbe. Po themi kështu se ata janë të gatshëm të negociojnë për Preshjevën dhe Bujanovcin, por ta marrin Leposaviçin dhe Zubin Botok. Kishte me qenë kjo mrekulli, po t'ishte kështu. E vërtetë është që nuk o kështu. Ata me ndarjen e Kosovës në kuptojnë këtë diçka tjetër. Çka në kuptojnë? Mas pari ata në kuptojnë variantin më dopt për ta uren e ibrit, do të thotë edhe Mitrovicën dhe fshatrat për rrath, ti marrën për vete, dhe të mos diskutohet Preshjeva, Bujanovci, Medvedica. Ose eventualisht vetëm Preshjeva. Dhe kjo nuk është e drejtë. Kjo është e pa drejtë. Po kjo jo, tjetë në mund... Jo e doni këtë, në bisede do të da doni këtë Bujanovci si tjetë pjesë? E territorit? Apo keni një hartë posaçme që da duhet diskutuar? Tani hartën e bën vetë parimi. Na duhet të ndërtojmë parimi. A bën parimi, a bën popullësira, shtirja, apo e kaluara? Parimi ndërtohet në këtë mënyrë. Në qofë se veç vim deri të ajo mundësi e dialogut, dhe e shtrojnë ata çështjen e veriut, ose çështjen, po di si të them, në pëndarjes këtë Kosovës, ne jemi të akord që vetëm të përdoret një parim për të dyja palët. Mos të kemë standardet dy feshta. Dhe në qovë se duan të thire në parimin historik, ne do t'jemë të fituarit. Historikisht, ne kemi hurë të teritorit. Realisht, zoti Klinaku, ndoshta ju do t'ishtë një bashkëbisedusi ma atraktiv për palen serbe, pra asy se i kini një ide të qarta dhe nuk do hyshit në këto detalet teknike, posta, kufiris. Jo se është e pa mundshme të zgjidhen ato, pa u zgjidh çështjet politike, është krejt e pa mundshme të zgjidhen çështjet teknike. Ta morim çështjen e zhdukurve, e cilë është sa humanitare, aq është politizu. Në këtë çështje as njëna pol, këtu po them as njëna me qëllim, as pole jo nuk është e gatshme për zhdukurit të negocoj si duhet. Sepse nuk është e gatshme ta qesë veten fajtor. As pola serbe nuk është e gatshme të bisedoj siç duhet, sepse ka pasoja politike për kësaj çështje. Pa u zgjidhur çështjet politike, është krejt e kot. Po dialogun shumë shpesh keq kuptojnë. Dialogun janë të kuptuar shumë dhe janë të deklaruar gabimisht për shkak se po mendojnë që duhet bëhet një dialog mesh miqsh. Në akoma, Serbinë nuk e kemi... Dialogu s'bot mes miqsh, bot në armiku. Ashtu, nuk e kemi një dialog mes miqsh. Pra ndaj, kërkim folja, të një herë, ato jenë kushte për ta bloku dialogun. A, në realisht duhet të fitojnë për këti dialogu. Tani, unë ju thash që të kanë drejtën e vetë vendosës të dyja palët. Mirë po, gjithmonë, zdo parem duhet shikohet në rrethonat aktuale në cila ndodhemi. Edhe faktorin ndërkombëtar, edhe Serbia, edhe ne, akoma s'jemi të përgatitur për këtë zgjidhje. Dhe ne kemi gjetur një zgjidhje afatshkurte ose një zgjidhje ditore e cila na çandri në këtë drejtim, po nuk aktualizohet sot. Dhe ajo është.
Çka do që Serbia të kërkoj për Lepo Savicin, Zubin Botokun, Zveçoni, ti kërkuat për Preshevën, Bujanovsin, Medvegjen. Medvegjen, vetëm të mos përdorën së të ndarë dhe të feshta. Pro, reciprocitet në zbatimin e të drejta. Ata janë të gatshëm për Preshevën dhe Medvegjen, por për Bujanovsin është pak problematike, së paku kështu shkruajnë mediat serbe. Shumë, s'përdi si të them, kjo çështje të zgjidhet lehtë pastaj se edhe në Zveçan, nuk ta konkret Zveçori, edhe në Lepo Savic ka fshatra shqiptare, dhe zbatimi I drejtave nëpër komuna nuk e prish një herë për një herë këto. Po pse nuk je për një Kosovë cila është me vjet kufitare çfarë ka sot? Që të hyet në dialog, që ta zgjidhim këtë problem dhe Preshevat të mbetet jashtë, për shembull. Sepse nuk ka zgjidhje. Sërbët, domosdoveriu nuk e lëshojnë. Dhe si, cila është zgjidhja pastaj? A duhet na të lëshojmë veriun dhe të mbetemi kështu? Po ky proces, a duhet na ta ndojë vetëm Kosovën? Jo, ky proces I ndarjes realisht ka qenë I gatshëm edhe 97, 98, 99. E drejt po, mos harroni edhe referendumin e shqiptarëve, mos harroni edhe vullnetin e tyre. Edhe ata janë bërë më bashku me Kosovën. Preshev Bujanos Medveç, ata kanë edhe një referendum. Kanë 2005 edhe platformën politike, që ju thotë bashkim me Kosovën. Do thotë, nuk duhet ta shikojmë vetëm njërin anë. Na jemi vetëm të mos përdorim standarde dhe fishta. Përdoret një. Dhe unë mendoj që kjo zgjidhje... A mund të konvenoj... Pyetja ime konkrete është, me qenë se ju përmendën raportin me qytetarin, a keni arritur të bindni qytetarët se mund të filloj një proces I tillë dhe nuk është I rrezikshëm dhe nuk mund të jetë një luftë re? Tani, ne jemi... Pra si se njerëzit friksohen. Ashtë shumë e drejtë. Ne jemi një organizatë akoma e re, akoma nuk kena rriti platformën. Nuk jeni e re, ju jeni me vjetë randoshtë apë gjitha partijën politikë. Jo, në kuptimin e levizës të bashkim ashtë. Si emër, jeni I ri, po. Drejt, por këto qështje me të vërtet jenë treja për opinionin. Dhe ne... Cire, qështja e bashkimit e re? Jo, qështja e reciprocitetit në të drejta, qështja e Lepo Savicit Zubin Potokut, këto janë kriju pas pavarësis. Pavarësia nuk e ka zgjidh krejt këto qështje. E qartë. Është shumë mirë që e ka bo atë shkputin juridike, po tash na duhet të bisedojmë si dhëtë barabarë. Ja, me këtë merit këtyre njerëzve që e ka bo këtë shkputin juridike. Gjithsesi, unë mendoj që nuk lidhet kjo vetëm me njerëz, lidhet me krejt me procesin, Kosovës, me procesin, me faktorin ndërkombëtar që ka qenë shumë I fuqishëm në këtë drejtim, madje mendoj që e konkurencioni, motori I krejt kësaj çështje, na jemi shumë të lutur që ka ndodhur, sepse shkputja juridike është shumë e rëndësishme për Serbisë, as kështu mund sot me fol për bisedime të mundshme kur akoma skiti ku gjatë shtetit as pavarësisë. Kjo është një hap shumë I mirë, të cilin duhet me e shfrytzu për të tutje. Mirë po, këtu, tash, se po hymë të kjo pjesë e fundit. Me gjitha të këtu daloni shumë nga partneri ju e koalicionit vetë vendosje. Po, dhe këtë qështje e dim ka herë, e kemi diskutuar, e kemi takime të vazhdushme me vetë vendosjen, e kemi shumë të qartë qëndrimin e tyre dhe qëndrimin tonë, dhe edhe kure kemi diskutuar edhe koalicionin, kure kemi bërë edhe tash në grupë parlamentar që jemi bashkë, kemi thonë, deri sa kemi pikat për bashkë, do të hecim bashkë. Nuk po shkjetë që ka shumë pikat për bashkë. Po jo, tani për ju sëmë për seancën e re në lidhe me këtë qështje. Seancën është me 3 mars, po ne jemi të akordu që kësaj rove parlamentit t'i kërkohet, që të anullohet vendimi për emrimin e udhëheqësës bisedimeve, edhe ku vendit t'i marë kompetencat për bisedime. Ne jemi rrota akord, shumë mirë, hecëm sa mund të hecim I bashkë. Dhe t'i hapet mundësi ku vendit, që të gjitha forcat politike ta shprehin mendimin dhe qëndrimin. Ju pengon njeriu apo ju pengon procesi? Procesi. Pse ju pengon Edita Tahiri? Në asnjë mënyrë Edita Tahiri s'na pengon as pak. Gjithatë ka e ka një background, e ka prapavinë një vije të sigurt patriotike. Asnjë problem nuk kemi, asnjë vërejtje nuk kemi, as nuk e kemi studiu njerin, na kemi studiu procesin. Ky proces nuk guxon të fillojë nga një forcë politike ose nga një njerëz. Ky proces është ju kërkoni një rezolut në kuvend e cila duhet të aprovohet me kuvend. Nuk e dia do të mund të rregullohet kjo përmes një rezolute. Fillimisht kërkojmë që të anulohet ai vendim dhe të marr kompetencat kuvendi. Pastaj të hapet ndoshta në një seancë jashtëzakonshme debati I gjerë. Na duan këto bisedime apo nuk na duan, sepse kemi forcat politike që thonë nuk na duan. Ka forca politike që thonë na duhen. Edhe në qoftë se vim në përfundimin nuk na duhen, s'kem çka kërkojmë. Ju po thoni që na duhet, por na duhet një platformë e cila është e gjithëve. Na duhet një platformë e të gjithëve, një platformë konsensuale, sepse kjo çështje nuk prek vetëm një parti apo një shtresë apo një klasë të çoçërisë, po I prek të gjithë. Çështja e bisedimeve Kosovë-Serbi prek të gjithë. Pa përjashtim, prandaj edhe mendimin duhet ta japin për këtë punë të gjithë. Mirë, nëse të ajten
nuk e di se tetën do të jetë me siguri tema për buxhetin dhe aprovimin e buxhetit. Po. A do të shtrëngësi temë çështjen e dialogut më një herë? Ne do të kërkojmë pikë të veçantë trendit të ditës, çështjen e veprimeve të qeverisë. Jo të dialogut, është mendoj është herët, sepse edhe në rend ditë vërtet është buxheti tep për çështje rëndësishme, sepse ju e dini qeveria tashmë veç është punu jashtëleshëm, edhe qytetarët janë të prit. E ka ditën e dytë jashtëleshme. Po, po prandaj na nuk jemi bllokuar ato procese, po në rend ditës mund hyj sa për të kryer. A do ta votoni buxhetin? Buxhetin e Kosovës nuk di çka t'ju them, na akoma s'kemi marr materiale për këtë çështje, dhe kjo është një mjet e madh e kësaj qeverie, që nuk i dërgon këtu me kohë. Dhe sigurisht për një zonë njerëzit pa pregaditur, ata do të befasohen se do të mendojnë që ne do të jemi kundër. Ne nuk jemi kundër buxhetit, ne me të gjitha vërejtjet që i kemi dhe janë shumë të rënda, akoma madje pa apo këto, sepse ai këtë buxhet e ka keq përdorur gjatë fushatës. Këtë buxhet kurrez këtij buxheti ka premtuar edhe ka fitu vota për këtë çështje, edhe kjo sjellje në këtë mënyrë është e pandershme dhe ka gjasa mbi 99% akoma se kemi përfunduar brenda këtë temë, do ta votojmë.